Ti ban harame e pin alkoholin, Allah në rrët. Të përdoa kësë që ka përdoa në sëtë njerëzit. Nuk ka gjëra, s'kemi nuk korë me shku në haqë. E shëqërin e ki krejtë qasje si kur vetë. Ama ti, thula ila ila Allah. E danë Allahën, vese të ka mashtru dënjaja. Ka ka për para dënjaja. Me ty jëmë të folësët. Ty, edhe mu. Ne dhe bashkë. Allahu Azuzel, për mes Muhammedit a.s. nga ka thonë diçka. Allahu Azza wa Jalla ka thonë Muhammedit alayhi salam, "Qul li ibadi, thuyu rabbat mi." Neve, "Alladhina asrafu ala anfusihim." Rabbat mi të cilët e kanë tepruar me harame, i kanë bërë zullum vetes tyne me harame, e kanë ngarku veten e tyne me harame. Neve, mua ty. Çka më na thon neve? I ka thonë Allahu Azza wa Jalla Muhammedit alayhi salam, "Thuyu rabbat mi që kanë ngarku veten me gjinahe." La taqnatu min rahmatillah. Mos e hopni shpresën të mëshira e Allahut. Mos e hopni shpresën të rahmeti e Allahut Azza wa Jall. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah i fal gjinahet krejt. As një selam. Krejt i fal. Qysh? Krejt. Edhe ata? Edhe ata. Inna Allaha يغفر الذنوب جميعا الله يفعل كل جناهد ليش كذا تا الله عز وجل بنداو بر جناهد ثوي بر سود السباي ما كور سو مبا الله ما فالهم نو كوم مبا ما كور الدنيا اذا كوم فيلو مبا حير كوم فيلو مبا برمان الله عز وجل مثلا لا اله الا الله مثلا سبحان الله مثلا الله اكبر ما فيلو مفعل ما فيلو مليض بارت بر مشكون حج Me fillu me agjeru Ramadan, tash, alhamdulillah, po na afrohet ka dimni. Do më thonë është dita shumë e shkurt, ma let. Ku me fillu me punu për herë me lejen e Allahut Azza wa Jalla. Nëse kështu vepran, in Allah ja ofru dhunube gjemija, Allah i falë krejt gjinat. Allah na falë e na bashkoft të tanë me në herë me lejen e Allahut Azza wa Jalla.